Mirë, diçka të qësh veçu të t'lumi që të smuaj edhe në pa e thonë është stilje, veç dorë shumë bukur. E ka pas raste ku shpesh i kemi pa gjysmën e banorve me robat e lumit. Stilin kush përkujdeset, përkujdesesh vetë, i ke edhe vllaznit, më duken që s'arin para që dhe ata janë dokë, gjdo e në mirë, një kusisht edhe motra më starojnë. Zakonisht, dy vllaznit e mi edhe motrat përkujdesin shumë për mua, si une jam përkujdes në kohën e mëhershme, dhe më nëtë si vllavi madhë për ta, dhe kështu që ma kanë këthy paka shumë. Stilin e kam si pasion, kuptuat, jashtë a futbolit, kam qef mu vish mirë, unë e mirë në dhe para shumë me modë, se i reprezentoj do firma në për rjetës sociale, kështu që jam bashkë në terinin tem. Edhe u markë edhe mirë me thëmë drejtin që banorët kishin qef mi vish të ishet e mija, edhe unë jam gjithë mund jam koni shlirë me këtu sene, dhe më thonë gjithë mund jam kumë edhe atyme mundësien